Të bëjnë pyetje që të nëse të ngele, pa të ngele asnjëherë qejfi. Po. Kur e ke bërë për herë të parë? Sa keni si qeshni, po jam pyetje një. Çfarë po qenë, bro? Ku çfarë moshe je por je po. Do të saktë apo do gënjesh? Jo, jo, gënjesh se du. Pas më theu se më. 16. Bravo. Halal ta bëj. Të pak më herët e kishe bën, do ishte më mirë. Nuk kam mbushur 16, atë nuk kam. Ai, pa 16. Diku aty kam qenë. Bravo. Po ti profesor, kur mendon se është mosha ideale për një femër për të kryer marrëdhënie? Kohën e sëshme 10 vjeçe. Që të bëhet tamam femër. Që të ditë se Që të bëhet tamam, jo, jo, nuk është... Ja, Po e ke mos ja fut kot tani se le na. E bën më të vogla. Po e bën më të vogla, se flet. Në la, që ke më një. Qazi, qa më të vogla, më të vogla A ke qenë në Itali para 2 vjeç? U bë Po lërë që bën. U bë problem qeveritar në Angli. Vajza 12 vjeçare është gra në për lindje. Ishte Ti la çfarë moshë ke kryer marrëdhënien për? Ta kam thënë 100 herë, Unë se kam dëgjuar. Më se 15 vjeç. 15 vjeç. Duro dhe pak. Do të rjaf Radelës ky. Ja, e po pse më komët kështu e. Po jo, se u puta këtu, kjo është me kthesë. Ti ka ardhur ky. E, ne e bë. Vazhdo, vazhdo. E kishim mirë muhabetin. Ti do flesh. Po nuk flerë se unë.